Me njëherë pas arrestimit të dy imamëve në Tiranë, kanë reaguar familjarët e 26 vjeçarit Ervis Alinji nga fshati Leshnicë rrethit të Pogradecit, I cili rezulton I zhdukur për rreth një viti. Sipas familjarëve, I riu është mashtruar në emër të fesë, duke shkuar në Siri për të luftuar për krah rebelëve e për të rrëzuar regjimin e Bashar Al-Assad. Kamera e një report ka shkuar në banesën e 26 vjeçarit. Baba I tij, Hamdi Alinji, me lot në sy kërkon që shteti shqiptar ta ndihmojë për gjetjen e të birit dhe kthimin e tij në shtëpi. Mbetën muajin e parë, dy muaj të parë që kujtari, jam Gjermani, jam këte, jam ande, pasaj. Ta shi po bërë një vit e 4 muaj që ndalë se kam parë. Ishte Tiranë, erdi nga xhamia, dhe në shpi, kërkoj një ndalë në këte unë, ku përbëdham jam në Greqi, tha, pasaj të I për avionit, tha, për në Gjermani, tha. A I gjinjente. Të ke shokët e që kanë të ashtë televizorë që kanë arrestuar, a I me te ishte. Të I ku më brapa, I këna ta më parë. Dari si, unë I lutem shtetit, shtetit I lutem unë, më sildi djarën. Ka vdekur, duat trupin. I ati të riut kërkon dënim maksimal për imamet e arrestuar, ndërsa shton se të tjerë persona fshihen pas këtij operacioni rekrutimi. Pas arrestimit këtyre, këta janë koka. Këta e gjenë. Ku ka shme? Ka e koka të tjera, të po... Vedem nga fshati Leshnicë në Pogradec kanë shkuar të organizuar në Siri tre të rinj ku njëri prej tyre mbeti I vrarë një muaj më parë. Ndërkohë policia e Korçës gjatë një operacioni në xhamin e fshatit Leshnicë ka sekuestruar disa libra, ku sipas burimeve nuk I përkisnin fesë, por kishin lidhje me xhihadin, ndërsa nuk jepen detaje më tej për shkak të hetimeve.